ولا يخلق عن كثرة رد dhe prej shumë leximit dhe shkencës nëse këtë bota qonë bite ulëmtojnë marrin aje nuk hargjohë Kurani Kerimi fjala Allahot është kronë i cili vazhdimisht buron nuk shterët këtë bota muqu me morë prej Kurani Kerimit aje nuk pakohet është fjala Allahot gjëlle gjëlelu gjëlle shanu fetluhu fe inë Allah ja gjuru kum ala tilawatihi në fundë në Rasulullah i thot prandaj lexone këtë libër Kurani Kerimin se Allahu do që është përblen për leximin e këtij libri edhe ka thonë nuk po thon se Elif Lam Mim është një shkron ka thonë po Elifi është një shkron Lami edhe Mimi ka një shkron për si thonë shkron keni 30 sevape shqiptarët çto gjenerata por afërsisht janë të privuara nga kjo mohabet do të thonë nuk kanë aftësi të arrin këtë që po themi por arsye se nuk din me lexuan Kurani Kerim Lekat kane salafu salih jetë sabekun fi tilke lmedebe Gjeneratet e para të muslimanëve, të shekullit Rasulullahit a.s. sahabët dhe di shekuj dhe pas bënin gara në këtë sofër, në këtë zjafet i quajtër liber i Allahut, Kurani Kerimi, se kush po banë ma shumë i badet. Fëhadhe e lësua dibnu Jezid, kinjëri, radhjallahu ta'ala anhu, kene jekraul Kurana fi Ramadan, hatta i dhe kene kulle lejletin, Do në thonë në gjdo dinat e bante një hatme Që ki njëri që për përmen Wa këdhali kene jefalu Said ibn Gjubejr Një ashtu thot Said ibn Gjubejr Bante hatme Kurani Kerimin në dinat Inë katade kene jahtimul Kurani fi seba Një njëri një sahabe që të katade Ka pas zakon që Kurani Kerimin të ban hatme në jaf 7 dit një hatme Wa i dha gja Ramadan khatame fi kulli thelath Kur vind të muaj i shenjtë i Ramazanit i cili ka ardhë E ndronë të zakonë dhe shpërhijen Në tre natë një hatë me të Kurani Kerimi Fej dha gjel ashru hatë me kulle lejle Kur vindin dhe të natët e funit të Ramazanit Një natë një hatë me Ki ishte katade që e kanë djekë rrugën në Rasulullahit a.s. Edhe ki mos menoni se shqiptar të ashtë një shfer komendi ka E në avesli dhe Kuran për lezëshmi kush punon Edhe a i ka punu, ka pas familje Bilakona dhe mujahit në për luftra, ndej, ka rritë fmi, ka dukuj, ka pas fmit ma me tërbije, edhe ma fe, edhe ma qëshëndosh, me të gjitha. E dishtë, mos mundoni me gjithë arsie se si vetë të kemi ndërmen, shkojmë rafsh. Thjesht, dhe më thonë, dhe t'i mësojmë gjematin tonë, se si ka qenë, si duhet të jetë dhe si duhet të jetë. Kjo është një për informatëve cilë ndoshtë e aronë është për të rëditën e shekullit tonë dhe mentaliteti i cili nuk ushqehet me këto muabit.